Konfenderata e sindikatave të lira të Macedoni së veriut ka parelemruar protest masive për më 30 mars. Shkak i protestës e sindikalisteve është mos harmonizimi pagave me pagën minimale. Nga sindikata thonë se kërkesa e tyre është pareqytur që në nëntor të vitit e kaluar. Do... do të tregojmë pak në sin ton, sepse që në nëntor të vitit e kaluar kemi dërguar letër të këtë gjithë deputetet në parlament, ku në atë moment kërkuam për putje të pagave me pagën minimale, e cila në atë ko ishte 15.200 denar. Derisa do të qëndrojnë të shudur, do të arim deri në grev të përgjithshme. Nga konfenderata sindikatave të lira të Macedoni Sevelius qarojnë se gjysme të punsuarve në sektorit publike jetojnë në varfëri, pasi nuk mundet të mbulojnë hargjimet elementare të jetës, ndërsa paga minimale është rritur vetëm për 10% të punsuarve. Sindikata vlerëson se kjo nuk është fitore sindikatave, por humbje e madhe, sepse 90% të punsuarve tjerë mbeten me paga të njeta. Protesta do të mbahat më 30 mars në ore 15.30 për paragodinës e parlamentit. Sindikata bënë thirje që në këtë protest pasore të marim pjesë të gjithë qytetarët.